Vetë skulptura është tridimensionale, edhe qëllimi është tridimensional. E para, për shkak blokadës që ne kanë bërë me tarifat e nalta, në qeveria e Kosovës, po njëkohësisht edhe qeveria e Serbisë në marrëveshjen për kufijtë e integruar, unë vendosa që New Bornin, e cili simbolizon shtetësinë e Kosovës, sot feston Kosova 4 vjetorin e themelimit saj, vendosa që nga Prishtina ta sjellë këtu për shkak të pjesës që ne kanë bërë me tarifat. E dyta, Republika e Shqipërisë ka shpall jubileum, premtimin e 100 vjetorit pavarësisë Shqipërisë. Këto futa si në kuadrë të aktiviteteve të 100 vjetorit pavarësisë. E treta, i shprej ngushëllime gjithë familjarëve që viktimave të familjarëve që tragjikisht e humbën jetën në këto ditët e fundit të shkaqareshjeve atmosferike. Sa kohë ka dashur ta ndërtoni këtë bon? Më kanë dashur 3 ditë. Nuk e kom punu vetë, edhe pse jam mediator, e kom realizu vetë, po më kanë ndihmu shumë shokë dhe miqë. Kështu që në natën e mbrëmshme, kur e përfundova ka ora 3 të mes natës, patit interesume dhe njerëz banor të qytetit Bujanosit të nacionalitetit sakë.